njëri ka shumë nevojë për agjerim. Agjeroni, ani shërohuni. E ka përcaktu namazin, e ka përcaktu agjerimin. Këto janë terapione fetare, terapione hyjnore të Zotit, që njëri t'i bindë tamam edhe mbrojnë nga degenerimet, nga çorroditjet, nga smundje shpirtërore, nga smundjet e zemrës, nga smundjet e trupit. Ajeti i Kur'anit ku Allahu na drejtohet muslimanëve, ja e juhe lëdhine amenu, kutiba alejkum as-siyamu, kema kutiba ale lëdhine min kablikum, la'allekum të tëkun. O ju musliman, o ju të cilët keni besuar, agjerimi u është bërë juve obligim, ashtu si që ishte obligim edhe për popujt e mëhershëm. Që do të tëtë se agjerimi nuk është vetëm për ymetin e pejgamberit alayhis salam, por ka qenë i tillë edhe për ymetet e tjera para pejgamberit alayhis salatu wassalam, para Kur'anit, para Muhamedit alayhis salam. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë në radhë parë e përtej të gjithave flet për rëndësinë që ka ky muaj i madhnushëm apo ky ibadet specifik. Se pse Allahu e bëri obligim për gjitha ymetet, për gjitha shoqërit njerëzore, dhe më thonë, jo vetëm për ymetin e Muhammedit alayhis salam, po edhe për gjitha ymetet, pse e bëni? Sigurisht që fshihet një urtësi e madhe, dhe këtë urtësi e ditëm apo se ditëm, të ke fundin nuk ka shumë rëndësi. Ka rëndësi që Allahu e ka përcaktu, e ka dizajnu që njeriu duhet të agjeroj. Dhe jo vetëm që është për ne, por kjo për kretë shoqërinë njerëzore, domethënë gjithmonë që thotë populli hanë don ka qenë njeriu më agjëruar. E tash, urtësia fshihet në ato që Allahu e ka krijuar njeriu. Edhe Allahu është i gjithdijshëm për gjitha specifikat që njeriu i ka. Specifikat shpirtërore, specifikat trupore, specifikat e veseve negative, specifikat e shprehive sociale. Pra, është një qenje e ndelikuar, antropologët i thënë dihotomike, me dy përmbajtje, me shpirtin dhe trupin, por se është e atil që agjerimi i bën efekt pozitiv. Nëse bash, pse pejgamberi alayhis salatu wassalam për shembull ka thonë, agjeroni nga 3 ditë për secilit muaj. Jo vetëm për muajin e Ramazanit. Ramazani është minimumi i domosdoshëm. Muaji i Ramazanit është minimumi i domosdoshëm. Pejgamberi alayhis salam na ka këshillu që të agjerojmë nga 3 ditë për secilit muaj. Ideja është që njeriu ka shumë nevojë për agjerim. Mos e marrën vetëm këtë anën që la'allekum të të kunë njërë që të bëhën të devotshëm. Vetë njeriu ka nevojë për agjerim. Vetë e konstruktit delikat i njeriut, duke qenë me shpirt dhe trup, ka nevojë për agjerim. Dhe këtë diagnozë, këtë terapi e ka caktuar Allahu. Sot, pa qenë fare të smur, pa pas nevojë ndoshta për mjekas, për kurrë, kemi plot terapione që parashihen, thënë, ose bëne këtë gjimnastikë mëngjesit, nuk dëm shpina, nuk dëm qafa, ose hec, për në thënë kardiologët, hec një spako 2-3 km në ditë, një që gjakut qarkullaj si duhet, se cili mjek nga a internisi me ato preferensat e ti, e këshillat e ti, ndërko që farë nuk kemi të smur, po ata po parashojnë që pos që përmbajtë këtyre aspekteve, këtyre këshillave të rëndësishme, për shëndetin e njeriut, në ditë kemu sprovu me ato smundje. Allahu e ka përcaktu namazin, e ka përcaktu agjerimin. Këto janë terapione fetare, terapione hyjnore të Zotit, që njeriut i bindë tamam edhe mbrojnë nga degenerimet, nga çorroditjet, nga smundje shpirtërore, nga smundje të zemrës, nga smundje të trupit, se agjerimi, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, sumu tasihu. Agjeroni, ani shërohuni, bahuni të shërushëm, që na sot, po, sot jemi dita parë, besoni, është letu trupi,
Ma shletu trupi edhe ndimi pak ma mirë, ma të relaxuar. Se në momentit, hiq, bile së paku në nivel të vitit të bëhet një refresh i organizmit, e Allahu e ka përcaktu agjerimin diçka tillë për njerin.